Sot fillon vaksinimi për Korçën. Korça do të hapet një pikë vaksinimi për të gjithë prefekturën e Korçës. Pra do të vaksinohen edhe nga Pogradeci, edhe nga Erseka dhe nga çfarë përfshin prefekturën e Korçës. Fillimisht është personeli shëndetësor, që të gjithë mjek, infermier, stafi mbështetës, si sanitar e të tjerë, dentist, të gjithë do të vaksinohen. Pra e gjithë personeli shëndetësor duke vijuar pastaj me moshat e treta dhe me personat të cilën ka smundje bashkëshoqëruese për të kaluar më tej për të gjithë popullatën deri në 18 vjeç. Është një proces shumë I rëndësishëm, është gjë shumë e mirë që edhe Korça fillon vaksinimin. Vaksina ka për të gjithë personelin shëndetësor, për të vaksinuar me të dyja dozat e vaksinës, sipas rekomandimeve të deritanishme, dhe do të vijojmë procesin e vaksinimit sipas rekomandimit të Komitetit të Ekspertëve për Vaksinimin. Vaksina e aplikuar aktualisht në Korçë është vaksina Pfizer Biotech, që njifet me emrin tregtar Komirnati në Bashkimin Evropian, është vaksin e cila është aplikuar në gjitha vendet e Bashkimit Evropian dhe në shumë vende të tjera të botës. Deri më tani nuk kemi pas asnjë efekt anësor të dëmshëm. Procesi po ecën shumë mirë. Organizimi ka qenë shumë I mirë. Sa doza kanë mbërritur? Sasia e dozave që kemi aktualisht për sot janë përreth 500 doza vaksin, por ajo do të vazhdoj gradualisht sepse përgatiten plane 5 ditore. Sepse aq ruhet dhe vaksina në plus 2 plus 8 dhe në bazë të planeve 5 ditore, këto vaksina që do përdoren vetëm për 2 ditët e para, në bazë të planeve 5 ditore, do të vinë vaksinat nga Instituti I Shëndetit Publik. Sa do të aplikohen sot? Vetëm ditën e sotme. Sot do të aplikohen aq personat të cilët do të vinë dhe kanë pranuar që të vinë për vaksinim. Pra, është personeli shëndetësor I spitaleve, fillohet me ata që janë më të riskuar, që janë urgjencat, personeli I reanimacioneve, personeli që merret me stafin COVID, pneumologët dhe pastaj mjekët e familjes që të gjithë do të vaksinohen. Vaksinimi masiv? Ky është vaksinim jo, masiv. Kur pritet vaksinimi masiv? Atëherë vaksinim masiv do të thotë që do vaksinohet e gjithë popullata. Natyrisht. Masi të vaksinohen të gjitha stafet dhe grupet me risk, do të filloj vaksinimi masiv si pas lojve të vaksinave. Vaksina Pfizer Biotech e ka deri më tani 18 vjeç e lartë në bazë të vaksinave që do të vinë. Pyes për kohën, sa do duhet për të vaksinuar gjithë popullatën? Atëherë janë disa skenarë, ne po përpiqemi që të kemi skenarin optimal, që është 14 muaj. Këtë e ka përmendi edhe kryeministri, për tash mos kishim ndryshuar ju. Jo, ne nuk ndryshojmë, ne kemi një plan vaksinimi. Plani vaksinimit është plani shqiptar I vaksinimit. Zonja Bino, për shkak të rritjes së rasteve ditët e fundit, pritet të kemi kufizime të reja, të shtrëngohen masat kufizuese? Atëherë, ky është një vendim që merret nga Komiteti I Ekspertëve në varësi të ecurisë së situatës. Rëndësi ka që vaksinimi filloi dhe vaksinimi është zgjidhja. Pra, nëpërmjet vaksinimit do të arrim të ulim, natyrisht I bashkëshoqëruar dhe me masat e tjera, sepse një person që vaksinohet, të paktën duhet të ketë kaluar 5 javë nga doza e parë e vaksinës që të quhet plotësisht I mbrojtur. Pra, gjatë gjithë kësaj kohe, njerëzit duhet të mbajnë maskën. Edhe një pyetje për veten. Po. Ne gazetarët e terrenit që jemi në pallë, kështu. Se s'kan më shumë asë mjekët. Edhe ju do vaksinoheni. Jo, mjekët kanë më shumë. Mjekët kanë shumë më shumë. Edhe njërë. Ne, sepse mjekët janë infektuar ne shumë, gazetarët e terrenit, ka pasur dhe vdekje. Ne gazetarët e terrenit, ka pasur vdekje edhe nga gazetarët. Edhe ju do vaksinoheni. Kur? A jeni personat shëndetshëm me një herë, në bas si të vaksinohen të gjitha grupet e risku, do të vaksinoheni edhe ju. Pa dhe një të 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 një